Për burrin tem dhe për familjen tem shumë e mirë. Ti për kajshizi. Shka pregadit Merita me knaqësin kuzhinën e saj të Po bukur? duhet me vetë burrin. Po shka i hat burrit, a burr shka të hat? Kastraveci. No, no. Kastraveci i hat, e ti atë hat? Jo. Përshëndetje. Përshëndetje, Ju jeni? Merita. Merit, me çka mirret Merita? Se sot i kam do pyetje shumë të mira. Merita mirret me punë të shtëpisë. Eh, unë e kam pyetjet për kuzhinën. Sa është e mirë Merita në kuzhinë? Sa është e mirë Merita kur për burrin tem dhe për familjen tem shumë e mirë. Ti për kajshizi. Aj Merit, po shka pregadit Merita me knaqësin kuzhinën e saj të Po bukur? duhet me vetë burrin. Po shka i hat burrit, a burr shka të hat? Kastraveci. No, no. Kastraveci i hat, e ti atë hat? Jo. Prit me aj Merit. Jo, prit. Prit ta veti burrin. Hajde ka. Po thot Merita, no jena drejt për drejt, ngam. Po thot Merita që burrit tha jo hat kastraveci. Qysh bëj turshia, ai ha me karota pa karot. Pa karot. Pa karot. Me lakna. Ti shka i prega, shka të pregadit gruja ma me lezet? Sarme. Sarme, e ti? Sarme. Sarme. Për qelitë bojnë ato tashak sarmën. Tashak sarme, e, me flet rushja, me flet lakne? Laknë. Me flet lakne, lakës turshia, kështu lakës bleme? Laknë, lakën, lakën. Lakën, kështu lakën. Hajde inshallah të rëzë. E, ja va zemrën ju rujt zoti. E, ja va zemrën. Go, vish edhe një sen. A ke pregadit në herë japrak? Japrak është gjethe. Po, japrak, japrak. Na i thojna gjethe. Të qelitë i thojnë Jo, japrak. 000, i thojnë japrak. Sarva maj po. Na, po se vina të jetu, jam të O, ko ishte va që jam 000. kalon shmirë. Jo të dashur miq, rrini me neve sepse gjërat e mira i sjellim veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.